Tani mas kongës me Hanën e ke bo kongën tënde të re, që të quhet Këndoj me zemër. Këndoj me zemër. Këto kush ta ka bo tekstin, muzikën, krejt komponimin? Një e qaj si që ka bo, që krejt që të kongë mi ka bo aj. Krejt një Po, bashkëpunim. një, i ke. një, krejt. Për që kë kujtimi, krejt mi ka bo. Po, a po ta merr menja për shembull ndonjëherë kur je tu nejt, tu i bo detyrat, me shkru vetë një tekst? As s'ja ke nis hala? Po unë do tekste i shkruj. Unë e Apo? kum shkru do tekste me një telefon, po. A e thënë, unë e kum ble një qetër të ri, se që u kanë jemja, e jetën e kanë gjitë një kapak të vetin, hona e ka marrë. Tani të kanë me tekstet atje? Atje të më kanë me tekste, po e moj m'ja marrë, se hona që atë në për shpi. Qa ke shkru, a mund është me më kallzu pak çfarë tema ke shkru? Për shembull, edhe kum shkruan, e dua skenen, po jo që të kongë se kum dit atëherë që është qështu kongës se alë se pa të mësu për mend, po veç titullin e kum dit që është e dua skenen. Aha, e ke... Edhe tani, e kum shkru një tekst për vetës, e amo titullin ja kum lënë e dua skenen. Edhe kjo kongë e ka e dua skenen, po nuk e ka qashtu tekstin që Po, e kum teksti shkru. yt ka qenë ndryshe prej tekstit të kujtimit. Po. E, ti tekstin të ndruje, që ato majen kujtimet tua, kur tritesh edhe pak, mund është me shkru vetë tekstin edhe qatë tekst me bë kongën tone. Po. Ma se po shkruan. Apo? Po unë e shkruaj tekste, po tash nuk shkruaj më, po unë e mëj me shkrujt, m'ja marrë telefonin se Samsung e kum blej ka iPhone, Samsung s'ka se në... Po, për me shkru. Po, që është si, është një si fletora, jo Si me not, po. prek edhe me shkru atë është. A, ne, edhe, a diçka është hala ma mirë, djel, me marrë një letër, edhe më nalë, kur të vjen ai momenti me shkru, me shkrujt në letër. Edhe e përvetëson hala ma shumë shkrime, se ti je në klasë dytë, hala në fillimet tua, edhe të met letra s'të hup kor. A ne? Po.